Albanesi bam bam. Io sono normale, io subito bam. Bam bam bam. Ha capito? Po po. po. Bam. Për zotin? Për zotin. Faleminderit. Si e këtu? Grazie, grazie. Tunisian vorrei dire. Albanesi non parla? Albanese Solo non bam bam? parla, subito bam, due riga e bam bam. Rëptë edhe tunisian njojnë. Po stres, që ke menaxherin, ku je ulti jam ulun. Qa Qa bone? Qa bone? Ne makarone i gjash është. Ja të gjitha ty. Por unë haj... Stresi nuk janë të mirë. Unë haj dhe rokin. E, po. Qa bone? Shumë respekte për respektin, shumë faleminderit. Jeni patriota. Ne gjithmonë E tam sa të. Klevio. Klevio. Edhe Klevio. Te një tavolinë dhe Klevio. Ja, ka qenë atje Klevio. Stresi ka qenë këtu Klevio atje. Kështu që kalojnë për Oseo nuk vejnë atje, se këta janë të Por ta gjënë që të Po ky pronari çfarë është shqiptar? a? Po je nga shqiptar. Shqiptar. Bravo. Sa po bëni vllai? Çfarë bën vëlla? Mirë? Çfarë është tunisian? A mjef? Tu visto me? Albanesi no no, albanesi bam bam.